Hamami Daud Pashës në Shkup ishte vendi ku mblodhën për t'u përgjigjur pyetjes pse Europë. I rrethuar nga pikturat e Adem Kastratit, ministri i Gjermanisë për punë të jashtme Heiko Maas tregoi se pse Maqedonia i duhet Bashkimit Evropian. Çto ne po vërzuva nas vo Evropa? Çfarë na lidh neve në Europë? Europa përbëhet nga vetkontrolli i vazhdueshëm. Do me thënë çfarë duhet të bëjmë më shumë, se a janë të mjaftueshme vlera që kemi. Shtetet e reja, do të thoja si shteti juaj, munden gjithashtu të japin kontribut, por ato kanë zhvillim tjetër, e për ta disa çështje nuk nënkuptuan vetvetiu. Vendet e vogla këto vlera i vlerësojnë edhe më shumë, andaj ne do të fitonim shumë më shumë nëse do të kishte më shumë dinamik në BE. Ministri për punë të jashtme Nikola Dimitrov tha se Maqedonia është larg nga ajo ku do të jetë, por sipas tij shoqëria kërkon që Maqedonia të bëhet europiane, e deshën s'deshën, forcat politike duhet ta bëjnë këtë. Ka kërkesë për përgjegjësi, për drejtësi, lirinë e mediave, për rend, dhe mendoj se atë që unë e them ndonjëherë, ata që janë brenda harrojnë se sa ftohtë është jashtë, ndërsa ne brenda mund t'u aqojmë etjen, gjë që për Europën është diçka e gatshme. Shtetet e vogla me resurse të kufizuara që të pranohen në BE është dashur të arrijnë standardet e kërkuara nga shtetet e zhvilluara, por politologu Artan Sadiku tha se kjo formulë tashmë ka ndryshuar. Më vjen shumë mirë që tani për shkak të qasjes gjermane ndaj rajonit, që kalon nga forma e kushtëzuar në formën më solidare, dhe mendoj se kjo është mënyrë që përfundimisht gjithë territorin e këtij kontinenti do ta bashkojnë atë projekt politik emancipues progresiv që është Bashkimi Evropian. Përveç pyetjeve dhe ndërhyrjeve që nuk munguan gjatë debatit, në fund nuk munguan as kërkesat për t'u fotografuar me ministrin e jashtëm të Gjermanisë.